Kupi e cila na sjell të përmbledhura informacione dhe zhvillime sa i përket këtij takimi ndër qeveritar. Gjumadi, faleminderit shumë për kohën e nderuar, të lutem na trego për te asaj që raportuam ne, pra cila ishte formati i marrëveshjeve të arritura ndërmjet dy qeverive. Po, përshëndetje, atëherë që në mëngjesin e ditës së sotme me ndërime më të larta shtetërore këtu nga qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut, u prit delegacioni i qeverisë shqiptare i udhëhequr nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, më pas vazhduan takimet tet-a-tet në mes dy kryeministrave, atit të Maqedonisë së Veriut, zoti Dimitar Kovacevski dhe kryeministrit të Shqipërisë zoti Edi Rama. Ashtu siç e përmendët edhe ju, u nënshkruan një morim marrëveshje gjithsej 21 marrëveshje, edhe atë për çështje shumë të ndryshme dhe sigurisht edhe shumë të rëndësishme, duke u nisur nga energjetika, çështjet e energjetikës, duke marrë parasysh faktin që jo vetëm vendet e rajonit, por edhe mbar bota përballet me krizën energjetike dhe ekonomike. Në këtë drejtim dy kryeministrat u shprehen falendërues të dy vendeve dhe thanë që këto memorandume sigurisht do t'i ndihmojnë këtyre dy vendeve për të kalimin sa më të lehtë të këtyre krizave. Njëkohësisht u nënshkruan edhe marrëveshje lidhur me negociatat me Bashkimin Evropian, ku do të marrin pjesë në këto marrëveshje edhe dy sekretariatet për çështje europiane të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. U nënshkruan marrëveshje për siguri, njëkohësisht ajo që vlen të theksohet ishte çështja e memorandumit të bashkëpunimit, ku do të nënshkruan së shpejti, në fakt ku nënshkruajtur edhe marrëveshja për One Stop Shop, për një pikë të përbashkët kufitare në mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë në qafë thënë, e cila do të lehtësoj sigurisht edhe lëvizjen e lirë të qytetarëve dhe mallrave në mes këtyre dy vendeve, por edhe një mori marrëveshjes në fushën e sigurisë, doganave, shëndetësisë, informatikës dhe shumë çështjeve të tjera. Ajo që ishte më rëndësi ishte që zëvendës kryeministri i parë, zotri Artan Grubi, propozoi tre kërkesa tek shteti shqiptar, mirë po njëkohësisht të cilat janë prioritet edhe këtu në Maqedoninë e Veriut, edhe atë hapjen e një pike kufitare të re në mes në Pogradec dhe Struk, për të cilën theksoi se do të e fakt do të krijohen edhe komisione në mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, të cilat do të merren për me fizibilitetin dhe për të analizuar se cila do të jetë pika më e përshtatshme për krijimin e këtij vendkalimi të ri kufitar. Njëkohësisht ai kërkoi që të punohet më shumë në fushën e hekur udhave dhe në korridorin e 8, që të mbarohet së shpejt dhe që të mbarohet sa më shpejt pra ndërtimi i këtij korridori të 8, ku ka ngelur edhe 63 kilometra nga Kërçova në Shqipëri dhe pjesa tjetër e Kurudhave nga Kumanova deri në Beograd, që ka ngelur edhe 83 kilometra dhe e gjithë korridori të përfundoi sa më shpejt. Njëkohësisht zoti Grubi kërkoi që të krijohet edhe një port i thatë në Struk, për të cilën edhe për këtë do të bëhen të gjitha analizat dhe për të parë se cila do të jetë pika më e përshtatshme. Të dyja palët ishin të një zëri në këtë drejtim dhe thanë që nga viti i ardhshëm të gjithë memorandumet cilët u nënshkruajtën gjatë ditës së sotme dhe sa më shpejt të hyjnë në funksion dhe të vëhen në fuqi. Ndërkaq që dy kryeministrat i Maqedonisë së Veriut, Kovacevski dhe zoti Edi Rama, u shprehën të kënaqur nga marrëdhënie të dy palëshe dhe thanë se si asnjëherë më parë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria kanë marrëdhënie të shkëlqyera dhe pikërisht kjo mbledhje e qeverive të përbashkët në mes këtyre dy vendeve ndodhi në kohën kur të dyja vende tani më kanë filluar negociatat drejt Bashkimit Evropian dhe ngelët një punë shumë e madhe sigurisht për të bërë, pasi që duan shumë ligje të harmonizohen me ligjet e Bashkimit Evropian, pra është procesi i screeningut dhe pastaj fillojnë edhe kapituj të tjerë të cilët sigurisht për Maqedoninë e Veriut ndoshta janë edhe më të vështira, gjë për të cilën kryeministri Kovacevski njoftoi se duhet të koncentrohen më së shumti në kapituj tjerë të ardhshëm, siç është ndryshimet kushtetuese, të cilët bëjnë një problem shumë të madh këtu në Maqedoni.
Unine e Veriut për përfshirjen e bulgareve në kushtetut. Mirë po, ai u shpreh shumë optimist se njëjta do të ndodhë së shpejti dhe ndoshta do të kalohen të gjithë barierat që Maqedonia e Veriut të fillojë edhe procesin negocios me Bashkimin Evropian. I një mendimi në këtë rast optimist u shpreh edhe zoti Edi Rama që të tejkalohen të gjitha pengesat, i bëri thirrje opozitës që mos të kthehet mbrapsht, që të bëjmë pengesa drejt inkuadrimit në të vendeve drejt Bashkimit Evropian. Pra në pika të shkurtra ndoshta këto ishin detajet e këtij takimi. Gjumadie, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt dhe sigurisht këtë përmbledhje të detajuar që solle mbi takimin që pati pra ndërmjet në këtë rast dy qeverive, asaj të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ujdi që u arritën, por sigurisht edhe sa i përket bashkëpunimit tjetër politik ndërmjet të dyve.